Ndron jetë në moshën 78 vjeçare pas një ataku kardiak profesor doktor Sabit Brokaj. Sabit Brokaj lindi në 7 janar të vitit 1942 në Vlorë gjatë okupimit italian të Shqipërisë. Nga viti 1959 deri në vitin 1964 Brokaj shërbeu si ndihmës mjekësor në një ndërtese. Pas diplomimit në Fakultetin Mjekësor të Universitetit të Tiranës në 1969, Brokaj vazhdo të shërbente si shef mjekësor i një brigade në Shijak nga 69-ta deri në vitin 1972. Nga 72-shi deri në 84-ën Brokaj punoi si kardiolog në një spital ushtarak në Tiranë. Ai udhëtoi në Francë për të studiuar kardiologji në vitin 1979 dhe ekokardiologji në vitin 1982. Gjatë kësaj periudhe Brokaj ishte një nga mikët profesional të Enver Hoxhës. Brokaj hyri në politikën shqiptare pas rënjes së diktaturës komuniste, duke u rreshtuar pranë Partisë Socialiste. Fillimisht shërbeu si ministër i shëndetësisë nga Shkurti deri në dhjetor të vitit 1991. Ai u zgjodh deputeti i Asamblesë Popullore në vitin 1991, 96 dhe 97. Më 25 korrik të vitit 1997, Brokaj u emërua ministër i Mbrojtjes, post që e ka mbajtur deri në vitin 1999.